Titull kryesor të gazetave e martë 25 nëntor 2014. Gazeta Panorama, për energjinë, kompensimi, kontrol faturave çdo 6 muaj. Kategoritë që do marrin shtesë 700 lekë në muaj për rritjen e çmimit, duhet të paraqesin faturat e pagesës çdo muaj. Velia e 204.000 përfitues. Drejtoresha e arsimit, prokuroria zbulon ditarin me mësuesit që paguanin rrushfet. 2 muaj hetime dhe përgjime për Luiza Tabakun, zbardhet skema e korrupsionit në emërime. Studentja e akademisë, depresion pasi shtoi në pesh, balerina 21 vjeçare vret veten me pistoletën e babait. Meta në Kosovë merr titullin qytetar nderi i Gjilanit, si më hoqën karaje kule nga puna. Enveri e pushkatoi nishani dekoron Bari Omarin. Ekstradohet nga Italia vrasi i Naim Zyberit. Vizita 13 ditore e gazetarit të Time në Shqiprinë e Enver Hoxhës. Mbi protestën e opozitës, banaliteti dhe kultura e hipokrizisë, të falësht e droga, ndima ekonomike dhe varfëria në Shqipëri. Gazeta Shekulli, mësuesit më pak orë pune, tabelat si paksohet norma mësimore e mësuesve dhe nxënësve, si ndryshon norma mësimore për mësuesit e shkollave 9 vjeçare dhe të mesme. Heqja e fashës Erion Veliaj, energjia si do të parapaguen 204.000 familje. Matura ja shkolla dhe nxënësit më të mirë të vendit. Tiranë vetvritet me pistolet studentja e Akademisë së Arteve. Edi Rama, përgjigja ime për 9 kërkesat e PD-s. Vizita në Kosovë, Gjilani shpalli Lirmetën qytetar nderi. Gjyqi burgoset drejtoresha e arsimit, zarfe me lek në shtëpi. Gazeta Shqiptare, pronat, lista e re, kthim kompensimet kush përfitoi, AKKP-s zbardh 8600 emra dhe dosjet e pronave që nga viti 1993. I dënuari për vrasjen e Naim Zyberit, Gerd Generali, rikthehet në Shqipëri. Ekstradohet nga Italia, vrau në bashkëpunim në gusht 1997. Bashkëshortja e Karçinit kërkon në gjykat lirimin e llogarive të Prima Gaz. Takimi G20-s në Australi me kostumin e luftës së ftohtë. Nga Kiço Blushi, anti-enveristët e enverisë si e në komunikuese. Obama nishanit keni shënuar për parim të mrekullueshëm. Meta në Gjilan, bashkëpunim mes Shqipërisë dhe Kosovës. Vetvrasja Kozeta Bakiu ishte balerin shumë e mirë. Daja i Mizyrit, fukarallëku e çoi nipin tim drejt vdekjes. Analiza për maturën 2014, fiktivitet për vlerësimet. Shqiptarja.com, grupet e Tiranës, ekstradimi, kthehet atentatori i Naim Zyberit, alias Gerd Generali, i dënuar me burgim të përjetshëm, ka mbritur dje pas 17 vitesh në Tiranë. Historia e vrasjeve të përgjakshme të fortëve të kryeqytetit. Marian Gryka, jap se Berisha vrau Oldashin, kreu i shoqatës Azim Ajdari, flet për vrasjet e ndodhura në PD dhe në politikë. Urdhri Tabakut, mos lëshoni pe, 3.000 euro e lartë për një vend pune. Lufta e shqiptarve në bunkerin e Enverit, fotot e ralla nga ekspozita. Kodheli, ku nështon në gjykat vendimet e ladhës për Arben Imamin. Unë doktori dhe frika nga historia. Kundër Enver Hoxhës fashizmi i kamufluar, protesta e keq kuptuar. Gazeta Dita, Gjermani i fundit dhe tradhtarët e parë, lufta antifashiste nacional-shërimtare dhe kolaboracionizmi idhujt e gabuar të Anton Arapit. Kryeshëmbulli i bashkëpunimit pa kushte me nazifashistët, revizionimet qesharake të pas 90-s për disa figura të kompromentuara prifrinjsh, qëndrim ka mbajtur nga vetë Selia e Shenjtë ndaj këtij kallëpi, pse bie turpshëm teza e luftës civile, si kanë vepruar pas lufte popujt e Evropës me bashkëpunëtorët e nazifashizmit, paradoksi shqiptar i rehabilitimit të së keqes. Vendimi ndërhyrjet në zemër pa pagesë, zëri qytetarëve dhe zëri Lulbashës, diktatura si realitet dhe si kuriozitet, Bujar Nishani dekoron kunatin e Enverit. Gazeta Tema, Kryeministri Rama, nuk ka rritje të çmimit e energjisë. Ngjela me bunkerin, Rama do të fshet dështimet politike, ta mbyll para se ta djegin ishte përndjekurit. Hapje e dosjeve, Fatos Klosi, pjesa kryesore e tyre janë eliminuar. Dhuna ndaj Strazimirit, avokati Arben Dokës, ishte një raje e thjeshtë. Editorial nga Merobaze, diktatura si realitet dhe si kuriozitet. Nga Bledi Mane, aristokracia e shkërdyer e Tiranës, pjesa e dytë, Andi Bushati, Oldashi, model Andi Basha, por jo Andi Berisha. Vetvritet balerina e TV Klan, shkak dyshohet depresioni. Antena brenda familjes, kunati ultimatum Edi Ramës pas mitingut. Kosova vendi më i rrezikuar në rajon për sulme terroriste. Gazeta Shqip, Shqipëria nxjerr detin në shitje. Plani për të dhënë me konsencion vendburimet e naftës dhe gazit. Energjia, tarife re për hecet e vogla private. Basha shpall 9 kushte për qeverin, pa di në gjykat për Imamin dhe Gjungshin. Duhet të shkoj të dielën në stadium, por hapja dosjeve Ballauri e kemi gati projekt ligjin. Frika nga Enveri apo nga e vërteta? Kosovë, negociatat ngecin tek emri kryeministrit. Koalicionet e mëdha në Europë dhe PDKLDK-s. Zarfe me para në shtëpinë e drejtoreshës. Balerina vret veten për dashurinë e humbur. Bilanc lufte pas dhunës së huliganëve në stadium.
Gazeta Mapo, energjia, skema për të paguar me këste faturat e prapambetura, vetvritet me plumb në zemër balerina 21 vjeçare. Malizi kërkon për caktimin e kufive shtetërore me Shqipërinë. Vizita në Gjilan, Meta merr titullin qytetar nderi. Replikat me ministrat, PSLSI përplasen në kuvend për buxhetin. Një shans tjetër i humbur, negociatat atomike me Teheranin. Kur idealizmi vdes, koncepti i kombit. Pierre Ndreu në gjykat, prokuroria ta niste hetimin nga Rama. Ngjela, bunkerin do ta djegin ishte për ndjekurit nëse Rama nuk e mbyll. A rrezikohet Ballkani nga Islami politik? Intervista Cecilia Plasari, liri në Bremen më ka ndihmuar të jetoj. Standard, pra paskenat e buxhetit, pse qeveria shkeli fshehtas ligjin si u anashkalua kuvendi. Borxhi publik shkon 500 milion euro, prodhimi brendshëm bruto pritet të rritet vetëm me 200 milion euro. Gara për Bashkinë e Tiranës, PS zyrtarizon kandidatin, beteja përpara asaj me PD-n e ka emrin LSI. Kushti i përfitimit afatet kur do të bëhet kompensimi pensionistëve dhe invalidëve. Majoranca pranon rritjen e çmimit të energjisë, lehtësi për kamat vonesat. Berisha Bunkeri s'ka patur foto dhe sendet e Enverit, si e ofrojnë çmimin e qeverisë. Stërvitja ruso-serbe, Topalli përplaset me përfaqësuesin serb. Tirana Observer, ish drejtoresha e arsimit ngarkon me faj të birin gjykata e lënë në burg. Gjobat dhe debit për energjinë, qeveria nuk do të ketë amnisti. Meta qytetar nderi Gjilanit, rritet bashkëpunimi Shqipëri-Kosovë. Shkatruan stadiumin e Elbasanit procedim penal për 6 tifoz. Gazeta 55, Basha, rritja e taksave via e kuqe që rrëzon Ramën. Art Muzeu kushtoi 1 milion euro, sendet personale të diktatorit i ofrojnë Xhmia Hoxha. Gazeta Sot, Ullzimi Nikolës, ja rregullat e reja për emërimin dhe largimin e mësuesve nën kushtet kur shkarkohesh nga puna. Drafti i ilustracionit në qeveri, ja si do hapen dosjet e sigurimit të shtetit, kategoritë që rrezikohen. Arben Çuko, Bujar Nishani, komandanti që ka ruajtur bunkerin 9 oktor të Enverit, Berisha e mbajti sekret për t'u fshehur në rast revoltash. Vasili Erion Velia jo transparent me fondin për fasonët, dyshime për 2.5 milion dollar, të jap llogari për prerjet e ndihmës ekonomike. 11 deputet dëshmitar për rrahjen e Strazimirit, ndoka dhe Ndreu drejt humbjes së mandatit. Gjykata e lartë rrëzon kërkesën për pafajësi. Deputetët refuzojnë 19 këshilltarët e ministrave, kërkojnë takime të drejtpërdrejta. Basha shpall 12 kushte për të mos u kthyer në kuvend, kërcënon me përshkallëzim protestash. Gazeta Telegraf, çakete sindikatave që kanë shqyer 152 prona, nis çarja PSLSI. Sot kryeparlamentari shqiptar pret homologun e tij turk Çemil Çiçeki, agjenda e takimeve. Barack Obama uron popullin shqiptar për 28 nëntorin, ditën e pavarësisë kombëtare. Koha jon, Basha, ul taksat ose demonstrata. Qytetar nderi Gjilanit, Meta vlerësimi një detyrim për të bërë më shumë për Gjilanin. Dea Ademi, njerëzit janë të ndryshëm, po ajsa dhe ngjyrat. Jo, Oldashi nuk qe model anti-Berish. Rama, paqe në rajon ta kthejmë në zhvillim ekonomik. Zëri popullit, nuk do të ketë rritje të çmimit të energjisë. Obama shba krenar që kanë Shqipërinë aleate, mike e partnere të ngushtë. Raporti i Bergjit, Shqipëria e para me reformat strukturore në rajon. Rilinja demokratike, mediat e huaja, Shqipëria në prag të një revolucioni. Rama 1 milion euro për muzeun e diktatorit. Basha Ramës, protestat s'ndalen, ul taksat e mos rrit energjinë. Drejtoresha e Metës në burg, drejtoresha e Ramës e lirë. Integrimi, pritje madhështore në Kosovë, Ilir Meta nderohet me titullin qytetar nderi i Gjilanit. Ilir Meta mirënjohet të thellë për kontributin e të gjithë patriotëve që kanë nxjerrë Gjilanin dhe krainën e Ana Moravës. Gazeta e Sportit, taka e ky Skënderbeu që njohun, presidenti i ekipit kampion flet pas fitores me Apolonin. Shumë shpejt do ta udhëheqim ne kategorinë superiore. Bulku, më katë të shkatroshat stadium modern. Champions, City luan kualifikimin ndaj Bayernit, Pep luajnë për krenari. Roma sfidon Acarin Rus, Garcia na mjafton barazimi. Liverpool trembi Interin, ofron 35 milion për Icardin. Ancelotti kthehem te Milani, Gattuso si vlla për mua. Shkarkohet Hasan Lika, vendin e tij e merr Gentian Begea. Mazreka i humb Teutën në dyshim edhe për derbin. Një ditë më pas ja bilanci i sherrit mes tifozëve. Penalti absurde në kort që ja lojtarët më të mirë të javës. Panorama Sport, Halili i druen Puçit, nuk i hap aksion e Morinës. Familjes Nuri do ta marr brenda javës atë që i takon nga kontributi. Presidenti i Tiranës nuk mund t'i jap 20%, vendimarrës do t'i mund. Në Elbasan 30.000 euro dëm në stadium, gati arrestimet prej pamjeve filmike. Dhuna në stadiumin e duhur, shkarkohet Lika, Hasan Belliu jam i zhgënjur. Flamurtari gati spastrimet në janar. City presion Bayernit, shansi i fundit. Legjendat, derbi mediokër, ekipet s'din të luajnë.